Do thoja që gjendja emocionale mbi gjitha e të rinjve në Shqipëri nuk është dhe aq ndryshe nga gjendja e të rinjve edhe në botë, kjo për shkak edhe të situatave aktuale që po ndodhin rreth e përqark botës. Specifikisht në Shqipëri do thoja që kjo gjendje nuk ka ardhur vetëm tani, por është e vazhdueshme. Kjo për shkak të mungesës së mirëqenies, mungesës së mundësive për të ardhmen dhe fakti që nuk ka incentiva për të rinjt. Što se tiče situacije mladih i pozicije mladih u Srbiji trenutno, mislim da nema potrebe da puno ja tu govorim, mislim da dovoljno govore studentski protesti, pokreti mladi koji se trenutno bune protiv režima i protiv srpske vlasti. Generalno je glavna tema i glavni problem korupcija u državi i to kako se režim suočava sa problemima korupcije. Mladi naravno nisu zadovoljni time i zato mahom odlaze iz zemlje. Të jesh i ri në Shqipëri është një sfidë e madhe. Do thoja që për të rinjt gjendja kryesisht është të bazuar te mungesa e besimit, te mungesa e shpresës për të ardhmen në vendin e tyre dhe e shoh që në përgjithësi dëshira është për t'u larguar dhe që njerëzit nuk e shohin veten sikur përkasin në Shqipërisë, sikur janë përkohësisht në Shqipëri, sikur lindin dhe rriten, por pastaj ardhmja i përket gjithnjë shtetit. Па мислам дека позицијата е прилично сложена, посебно во времето кое што живееме денеска и настаните кои што ги гледаме цело време нели на медиумите. Би кажала дека младите често не се користени како партнери, туку како некои од страна кои што се консултирани само кога некои одлуки се веќе донесени. И сметам дека тоа е нешто што мора да се промени, односно мора да се промени начин на кој што младите се вклучени во правење на политики кои што ги засегаат нив, но исто така и механизмите кои што веќе постојат за тие одредени политики. Do thoya që statistikat janë të mjaftueshme për të treguar se cila përqindje e të rinjve lëvizin nga Shqipëria, por edhe nga shtetet të tjera të Ballkanit Perëndimor. Pikë së pari. Pikë së dyti, unë jam një prej rasteve që ka emigruar jashtë Shqipërisë, kam jetuar në Belgjik për një vit dhe si të rinjt e tjerë edhe mua më ka shtyr mungesa e mundësive në Shqipëri dhe ideja që jashtë, sidomos në Evropë me qenë se është pak më afër, mund të na vlerësojnë akoma më shumë edhe mund të na shihen vlerat ashtu siç jemi. Pa jeste, iz Srbije svake godine ode po 50.000 mladih, to je otprilike jedan grad veličine Vranja. U Srbiji naš istraživanja KOMSA, to je krovna organizacija mladih u Srbiji, koja svake godine izbaci jedan godišnji izveštaj o stavovima mladih. Kaže da pored korupcije veliki razlog za odlazak jeste i obrazovanje, problemi u obrazovanju. Mi smo imali u proteklih 15 meseci kako traju studentski protesti, neko masovno otpuštanja profesora i na fakultetima i na drugim obrazovnim institucijama. To je jedan od razloga. Drugi od razloga su ad hoc rešenja koje vlada ima za svaki obrazovni problem. Mladi su tražili da se 20% više odvoji sredstva države da se ulože sredstva države u obrazovanje, posebno u visokoškolsko obrazovanje. Ništa od toga vlada nije razmotrila uopšte, a kamali daleko smo od toga da oni to prihvate. Dëshira për t'u larguar nga Shqipëria është ekstremisht e madhe nga të rinjt. Diku te 70% e klasës time të gjimnazit është larguar në perëndim. Shumica dërmuese e miqve të mi tashmë nuk gjenden në Shqipëri, po gjenden në Austri, në Gjermani, në SBA, kudo në botë. Dhe kjo në vetvete është bërë një lloj qasje përforcuese. Arsyet janë shumëta, po është mungesa e mundësive, mungesa e shpresës, siç edhe thash më para, është dhe politikat ekonomike, si dhe qeverisja që nuk ofron shumë shpresë se gjëra do ndryshojnë. Hapi i ndryshimit për mirë në Shqipëri është shumë i shkurtër dhe mendoj që është e ngjashme në të gjitha vendet e Ballkanit. Pa definitivno мислам дека се повеќе и повеќе млади ја напуштаат земјава, за жал. Тоа би го кажала дека е поврзано со партизација, со лоши услови за образование, како и едноставно корупцијата во различни делови од нашето општество. Kjo shkon pak me dy përgjigjet e më parshme që dhash.
Kjo gjendja e mungesës mundësive qoftë në edukim, qoftë në punësim, është diçka e vazhdueshme prej dekadash, do thoja. Dhe përsa i takon edukimit, shohim një trend ku të rinjt edukohen në Shqipëri, por në momentin e parë që marrin diplomën, ata emigrojnë për në Evropë. Kjo për shkak sepse pagat janë të ulta. Për të mos përmendur faktin që është shumë e vështirë të gjesh një punë si fillim. Pra në Shqipëri ekziston shumë edhe ideja e të paturit mik, dikush që ti duhet ta paguash, se nuk e di një farë nderi në mënyrë që të t'japi një vend pune, dhe mendoj se rinia po lodhet nga kjo praktikë. Duke parë edhe shembullin që në Evropë kjo gjë nuk funksionon, por njerëzit vlerësohen për çfarë bëjnë dhe për çfarë janë, ndihen shumë më të prirur të lëvizin në pjesën tjetër të botës. Pa ako može ocena u minus da ide i maksimalno koliko može u minus da ide, to bi bilo, zato što je u suštini za mlade osobe u Srbiji jedino ukoliko se učlane u vladajuću partiju ili ako imaju neke veze, onda oni mogu da pristupe tim institucijama. Mi naravno imamo još iz doba Jugoslavije i besplatno zdravstvo i školstvo. To je u zadnje vreme narušeno. Ne znam, znate, prošle nedelje ministar obrazovanja rekao da kome se ne sviđaju škole može da ide privatno. Voditeljka ga je na to pitala, pa šta ako neko nema para, on je rekao neka zarade, to nije moj problem, to je usluga. Tako da trenutno čak ni i ta prava koja su nam ranije bila zagarantovana više nisu. Nemaju mladi pristup ni zapošljavanju, uglavnom sve ide preko veze, institucije ne rade svoj posao, tako da mi smo daleko od rešenja svih tih pitanja. Në Shqipëri ka disa mundësi për të zhvilluar, por që ato janë më të kufizuara te pjesa që ka më shumë mundësi ekonomike dhe më pak te pjesa që nuk rritet, le të themi, me më shumë të ardhura ose me mbështetje e dur ekonomike nga prindërit. Kështu që shumica e shohin mundësinë për të zhvilluar jo në Shqipëri, jo në Ballkan, por jashtë shtetit, në Perëndim, pasi mundësit janë dhe më shumëta dhe siguria është më e lartë. Pa сметам дека е делумно, од поглед на млад човек кој што пробува да биде активно вклучен. Јас сум во контакт со многу млади луѓе кои што се вклучени во различни процеси. И тука има и позитивни и негативни искуства, но исто така кога одам на панел дискусии, нели разговарам општо со мои пријатели, сметам дека многу од младите не се запознаени со какви можности има во нашата земја. И тука доаѓа до нели истражувањето кои што го правам преку програмата за младинско истражување, какви механизми постојат и младите наставно да бидат поинформирани за да имаат некаква доверба. Па нешто што го научив е дека треба да бидеме да поставуваме што повеќе прашања и дека не треба да престанеме со делот на адвокаси, односно не е само моментот кога ќе се донесе некаква политика или некаков закон, него цело време треба да го прашуваме тоа прашање зошто, бидејќи сметам дека ние сме промената и ние треба да донесеме таа промена за, нели, во каква заедница сакаме ние да живееме. Мислам дека многу интересно искуство, бидејќи согледав дека со учесниците, нели, од Србија и од Албанија делиме слични проблеми. Но исто така и гледам можност за напредок, секако да го младите почнат повеќе да се вклучуваат, но исто така и да им се даде простор повеќе да се вклучуваат.